Gjithë kjo lagje në qendër të Kalifornisë u përfshi nga uje. Ky nivel i lartë i vërshimeve erdhi pas rreshjeve me stuhit fuqishme, shkrirjes së borës nga dimri i egër që përjetoi ky vend, por edhe shtetet tjera amerikane. Miliona banorë u përballën me përmbytje të kësaj ekipet emergjente u vendosën në gatishmëri. Gati 50.000 njerëz ishin nën urdhrat e evakuimit dhe më shumë se 110.000 shtëpi dhe biznese u lan pa energji elektrike për shkak të shirave të dendur, rrufeve, prishrit dhe rrëshitjeve të dheut. Vernatori Gavin Newsom ka se të paktën 17 njerëz kanë vdekur vetëm në Kaliforni, stuhit që filluan në fund të muajit kaluar. Ajo që nisi të hënë në malet jugore mbuloi edhe vendpunishtët e skive të Sierra Nevada në më shumë se 1.5 metra dëbor. Edhe këtu, rrëshitjet e shkëmbinjeve dhe dheut mbyllën rrugë duke i shndruar pjesë të autostradave në lumenjë.